Mrekullia me Andin. Elvisi merr në krahë një vjeçarin. Ati që Zoti I jep jetë, s'ka gjë që e ndal. Kur mjeku doli nga operacioni, përpara gjeti nënën e Andit. Ajo priste prej mbi 15 orësh në ankth, për të ditur nëse I biri ja kishte dal. Mjeku I dha lajmin e mirë dhe më tutje I tha: "Falendero Zotin, Andi është gjallë." E me të vërtetë ajo që ndodhi me Andin e vogël nga Kosova është një mrekulli. Pak javë më parë, vogulushi një vjeçar dergjej në shtratin e spitalit në Prishtinë me probleme serioze në zemër. Gjendja e tij ishte e atill, që nëse nuk ndërhyej, vogulushi do të largohej nga kjo botë. Pran Andit qëndronte ëma, e cila derdhte lot dëshpërimi. Përmes shqiptarët për shqiptarët, ajo u lut për ndihmën e bamirësve, dhe ata ju përgjigjën. Në një kohë rekord, Andi u dërgua drejt Italisë me avion spitalor për t'u nënshtruar një ndërhyrje mjaft komplekse. Pak përpara ndërhyrjes, Elvis Naçi përcolli një foto të Andit dhe kërkoi nga shqiptarët një lutje për voglushin. Kan kaluar jo shumë ditë nga ai moment, dhe sot Andi është mes nesh. Fal Zotit, fal shqiptarëve zemërmirë që ja mundsuan Andit kurimin. Elvis Naçi priti voglushin dhe nënën e tij pas ardhjes në aeroportin e Rinasit dhe dha një mesazh prekës. Sonte jam shumë I gëzuar. Jam me një princ. Sot e kam kuptuar edhe më shumë se ai që e shpëton një jetë, është sikur të ketë shpëtuar gjithë botën. Do të thoni kush është ky princ I shpëtuar? Ai është Andi. Është e paimagjinueshme që sot është në dorën time. Kur hyri në operacion, 90% e mjekëve mendonin se nuk do të dilte nga salla. Ne të gjithë motrave e vëllezërve I tham të bënin lutje, sepse kurdo Zoti që dikush të ketë jetë, ai nuk ndalon asnjëherë. 15 deri 16 orë në operacion. E pa imagjinueshme. Shpresat dukeshin të vogla, por ja që Zoti është I madhërueshëm. Bamirësit janë të mrekullueshëm. Mjeku ishte I nderuar dhe profesionist. E ja, sot Andi është me ne. Kush shpëton një jetë, është sikur ka shpëtuar të gjithë botën. Zoti ju shpërblef të gjithve, dhe falënderimet për çdo mirësi na ndodh I takojnë Zotit të gjithësisë. Tha Elvis Naçi.